pasi rrëfeu 27 ngjarje kriminale në Redin Dumani, I penduari tjetër I drejtësisë Henrik Hoxhajt dhe 17 të pandehur do t'i nënshtrohen shqyrtimit gjyqësor. Dosja e dorëzuar në Gjykatën e Posaçme në gusht të vitit të kaluar u dërgua sot për gjykim. Por prokurorëve të çështjes Behar Dibra, Doloreza Musabelliu dhe drejtuesit të SPAK Altin Dumani do të duhet të thellojnë hetimet për të shumë kërkuarin Talo Çelëm. Sot gjyqtari I seancës paraprake Paulin Çera vendosi të kthejë për hetim pikërisht të pandehurin Talo Çelëm për akuzën e vrasjes së mbetur në tentativë të Irfan Hazizit, e nga ana tjetër ai urdhëroi prokurorin të pushojë akuzat në mënyrë të pjesshme ndaj tij për ekzekutimet e 4 personave të ndodhura në kohë të ndryshme. Bëhet fjalë për vrasjet e Dorian Shkozës e Anxhelo Avdis në mars të vitit 2020 e të Besmir e Viktor Haxhis në prill të po të njëjtit vit. Përmes dëshmive të Nureddin Dumanit dhe Henrik Hoxhajt, organi I posaçëm I akuzës arriti të zbardhë ngjarje të rënda kriminale që kanë tronditur vendin për më se një dekadë, nga 2011-a në 2022-shin. Ata I treguan SPAK-ut, mekanizmin, autorët dhe vendin se ku ishin vrarë Emiliano Ramazani, Regis Runaj, Andi Zylifi, Agim Boriqi dhe Fatmira Dedaj në parking, si dhe 10 tentativa për vrasje e plagosje. Bashkëpunëtori I parë I drejtësisë u bë pikërisht Nureddin Dumani që zbërtheu krimet më të rënda që ai ka bërë me Talo Çelëm, por që pas grabitjes së 4.3 milion eurove në Rinas, u shndrua në armikun e tij të përbetuar për ndarjen e sasisë marramendse të parave. Pas grabitjes, ai u rrëfeu prokurorëve se mori hak ndaj Talo Çelës duke I vrarë vëllain, Bujar Çelën.